ditët e sotme, tregjet dhe dyqanet janë të mbushura plot e përplot me mallra, ajsa të merren mend nga shumëllëshmëria e tyre dhe nuk di se çfarë të zgjedhësh. Por kuptohet që në fund fare është shitja ajo që të ndihmon të bësh zgjedhjen e duhur. Në një situatë të tillë ne do ta shohim pikërisht tani në skenën e Portokallis, pasi do të vijë një shitse çizmesh. E ndjekim. Përshëndetje zonja Nona. Po shpejt se s'kam kohë. Më duhen 30 panqizme. Shumë bukur, çfarë numri dëshironi? Po 43, 45, 46. S'ka problem, edhe 35 bëjnë punë. Mjafton nga hapja e kraut edhe këndi i gjuajtjes, kupton? Hajde shpejt. Dakor. Po çfarë modeli dëshironi? Modelet i kam rak vetun. Kung Fu, Karate Kid, Taekwondo, etj. Hajde shpejt. Shpesh se s'kam kohë. Po thoja çfarë stili moj zonja Nona, çfarë modeli me tak, pa tak, të gjata, të shkuta. Çfarë po thu? Po me satarëmi, gjithë çizme, deri te kyçi i këmbës. Më kupton? Deri te kyçi. Mjafton të ken tak dhe takat janë të ndryshme. Më kupton? Hajde shpejt, se varet edhe nga prerja e kokës së tjetrit, ëh? Apo jo. Hajde motra shpejt sa të çaj të thotë ti valla. Se kuptova shumë mirë, atë ju e doni për dhurat, nuk e se i doni për vete. Fiks! Dhurat, po ku paske qenë përpara me motra? Shumë bukur atë. Një çizme dhurat kokës të gjithë atyre antarëve që po ikin nga LSI-a. Wow. Po. Të gjithë antarëve që po ikin nga LSI-a drejt PS-s, duke pretenduar që unë po shkoj me Podon sepse Podon po e investon Rusia. Çizme e parë, hiku. Një çizme kokës, më dëgjon apo jo ti? Bukur, shumë bukur, shumë bukur. Një çizme tjetër kokës, sepse tashmë çizmja është akt biblik. Po. Një çizme tjetër kokës për të gjithë ata që kanë filluar të përgjojnë presidentin e Republikës së Shqipërisë. Po punë madhe, po pastaj se kanë filluar të përgjojnë presidentin. Nuk është problem që po përgjohet presidenti. Problemi është që po përgjohet burri im. Kjo është e shpeshme. Pranda jam sot këtu për të luftuar. Çizmja është simbol i luftës së drogës dhe antikorrupsionit. Bravo. Çdo 4 gra nga 3 duhet të ketë të paktën një çizme me tak në çantën e saj. Sa e mund shumë që jam faleminderit shumë jam e madhe. Shumë mirë. Ha? Shumë mirë. Tek gjuajt e parë e kisha pak problem dhe më ngeli pak peng. Dështova tek e para. Prandaj jam sot këtu për t'ju thënë juve të gjithëve që me gjuajtjen time të radhës nuk do t'ju zhgënjej. Çizmja ime e radhës nuk do shkoj tek bodyguardi, po drejt e tek destinacioni përkatës. Kam 5 muaj që përgatitem për këtë moment, intensivisht madje, për të karikuar dhe për të tremuruar gratë dhe vajzat e reja. Jam shumë e mesme motra, apo jo? Faleminderit shumë gjithëve. Ja marrë edhe kjo punë. Qoftë të pazarathuaj, se i paska iku mëndja tjetërës. Se gjëti? Jo, ma mund të zgjidhni çfarë të dëshironi. Kemi lloj modelesh. Patjetër. Direkt kjo. Sa të bukura janë, çuqja. Sa bëhemi? Ah, jo, si ishte gjë kjo? Kondi ishte kot farë, ha? Ai çikura ajo nga Juve, normal që ta gjuaj tamam në gjatësinë e dur. Sa bëhemi? Rriti aty, ik, pse loj çizën. Çizën jo, rri aty. Tu imi. Hajde po këtej. Më këtej. Më majtas. Majtas, o vajza e, kjo çeka idiotë fare, ha? Kjo çeka komplet budallaqe. Më majtas, më majtas. Majtas këtë, jo. Po, thuaj më majtas. Aty, aty, mos lëviz. Ja, me në sori. Ka bëmi. Mos me së. Shpejt të stoli, hip stoli. Ka bëmi. Stoli shpejt. Stoli antikorupcionit. Vajt me shme. Po, e sa ty zjatu dhe pak. Fix gjatësia e duhur. 1, 2, 3, ha? Kura jo? Vajt me shme. Bravo, shit, të qizme ndua! Dua, të më sigurosh 30 palë nga to, futi të qanë, shpejt! Zonja Mona, të lutem se të kuptova shumë mirë që fa dëshion. Ti dëshion qizme për të gjuaj të. Po nuk është kjo e nevojshme, më zonja Mona, se një qizme nuk të vëhet shumë, të këshiloj diçka. Po ha, qarë? Gjuaj me këtë kalupin, se kjo ta bën gungën kajtë, dhe po i e... Ua, bravo! Qaj e të zonë ti për vla, po ku pas ka qenë për pare mi motra, po ti që ke për këtë punë me? Po pra ti bish njëre mirë, ta le shyrëk tjetërin. O, sa bukur. Po do. Nere qizmen, futen qantë, ajde me mua. Ku do ikimi? Drejten parlament, ka
shkallup plus shizme, lufta kundër grave. Papa, lufta antikorupcion. Qa të bëjmë atimi? Sa së roga, ati është roga mirë? Varet nga distanca që të gjysh. Hajde me mokë.